Në muaj në gushtë të vitit 2015, parlamenti në Prishtin miratoj ligjin për themelimin e gjukatës speciale për krime lufte në Kosovë, e cila se linë e saj tashmë e ka në hagë. Ky vendim e erdi pas kalimit të një rezolute në këshillin e Europës, që kërkon të jetime mbi dyshimet e senatorit zvicerian Dick Merti, i cili pretendon të se pjestar të uqëkës kanë kryer krime lufte, rëmbim dhe tortura, vrasjet të civilve serb dhe kosovar, si dhe vrasjet të kundështarve politikë. Gjukata ndërkomtare drecis me qëndër në hagë përfajsojnë gjukatën e nivellit më të lartë të kombeve të bashkuara. Rastet e dyshuara për krime lufte nga viti 1998 dhe në fund të viti 2000 aktualisht i ka marë përsi për gjukata speciale. Risia e trajtimit e rasteve të dyshuara tani qëndron të fakti se dhomat e specializuara edhe pse të përbëra nga gjukatës e prokuror ndërkomtarë dhe me selinë në hagë do të funksionojnë me kodin penal dhe ligjet që gjenë zbatim në Republikën e Kosovës. Gjatë vitit 2019, mbi 250 ish ushtarë të ushtrisë shrimtare të Kosovës janë intervistuar nga prokurorët ndërkomtarë, disa si dëshmitarë dhe disa si të dyshuarë. Në mesin e tyre edhe ish figura të lartat të uqëkës. Në korik të vitit të kaluar, Ramush Sharadina i dha dorheshen nga posti i kryeministrit pasi u thirë për të dëshmuar në gjukatën speciale.